Në Maqedoni ka diskriminim dhe se njerëzit diskriminohen për shkak se i takojnë ose nuk i takojnë ndonjë parti të caktuar politike, vlerëson gjykatësja e kushtetueses Natasha Gaber Damjanovska. Si pasaj, është friksues faktit se si opinioni me vite të tëra është mësuar ashtu të funksionoj dhe kjo pranohet si normale, edhe pse si shtot ajo, shkile një korpusi të religjeve. Se prifakje vo javnosta dhe ka se podrazbë... Pranohet publikisht dhe nënkuptohet që e drejta ose shansi sigur për punësim sigurohet më së lehti për mes aktivitetit politik, gjëgjësisht antarësimit në partit politike që do të thot nëse kanë pat, antarët do të fitoj në zgjedhje partia e tyre. Konsideroj se kjo është e papranueshme dhe në kundërshtim me kushtetutën dhe ligjin që kanë të bëjnë me zgjedhjet. Gaber Damjanovska thot se është koha e fundit që shteti të mbrojë qytetarët nga presionet e tilla. Për Frank Henke, udhëheqës i zyres së fondacionit Friedrich Ebert në Shkup, në Maqedoni ka ligje të mira, por ato nuk implementohen në realitet. Për të problematike është edhe financimi i partive politike. Qeveria nuk krijohet nga partitë politike për t'i shërbyer atyre që i fitojnë zgjedhjet, por qeveria duhet të jetë përgjegjëse për të gjithë qytetarët, pavarësisht sa ju takojnë partive opozitare, subjekteve që janë në pushtet apo qytetarët janë neutral, duhet të kenë trajtim të njëjtë nga shteti. Si pas ti, si është e mundur që një parti në Maqedoni është më e pasur se partia më e pasura në Gjermani, kur dihet se partit në Maqedoni nuk marrin para nga antarësia. Andrew Ellis, ekspert i zgjedhjeve dhe i kushtetueses, thot se vendi edhe pse kanë nënshkruar konventa dhe deklarata për luftë kundër korrupsionit, si dhe ligjet e tjera që lidhen me sundimin e së drejtës dhe zgjedhjet, por si pas ti këto përsëri nuk respektohen. Këto vërejtje ishin pjesë e diskutimeve në konferencën e organizuar nga Asociacioni Qytetar MOST, nga ku ju bë thirrje partive që të heqin dorë nga praktika e funksionimit të lidhjeve shtet-parti.